Këtu nuk jam në kuzhinën time, por kam ardhur në vendin ku unë e kam porositur kuzhinën që ju keni pëlqyer aq shumë. Në Luxury Kitchen and Door. Dhe unë do u prezantoj me Bledin, i cili te Liqeni i Thatë ka bërë një super showroom ku keni modele të ndryshme për kuzhinën tuaj. Sa vite ka kompania në Greqi me cilën punoni ju që është në treg? Kompania Centro ka 55 vite që është në treg, ka nisur një biznes familjar dhe është një biznes që është i shtrirë pothuajse në të gjithë botën. Kompaninë Centro unë kam 25 vite që bashkëpunoj, që kur kam qenë në Greqi, kurse këtu në Shqipëri ne hymë në vitin e dytë që jemi në treg. Ne kemi standardin më të lartë të certifikimit CARB 2, zero kimikate kancerogjene. Materialet që neve përdorim janë HDF. Pjesa e lyrjes dhe gjithçka është e një cilësie të jashtëzakonshme. Në qoftë kjo është i kategorisë M9 dhe ky ka 9 shtresa boje. Pra, këtë material, në qoftë se do ta lëm vite vite ta lëm në ujë, këtë ky nuk ka për të gjetur asnjë gjë. Gjithë materialet që përdoren në kuzhina janë italiane, gjermane dhe austriake. Montimi bëhet në Greqi. Çdo gjë ne na vjen e paketuar. Kjo është një kopje në miniaturë e një kutie. Qoftë se duam nesër dej që të ndryshojmë dizenjon e një kuzhine, vetëm me një lëvizje kaq të thjeshtë, ne kemi ndruar gjithë fasadën e kuzhinës. Struktura dhe mekanizmat janë për llogaritur që jetëgjatësia e tyre në kushte normale të jetë rreth 35 me 40 vite. Këtu kemi dhe kuzhina high-tech, shikoj ç'a ndodh këtu. Me pult, op. Por ju që i keni shtëpiat shumë të larta. Aksesorët që përdorim janë të gjitha janë Blum. Ndriçimet që përdorim në aksesor të ndryshëm është edhe ndriçimi ultraviolet, pra në momentin që sirtari mbyllet, këtu aktivizohet ndriçimi ultraviolet për të vrarë bakteret. Janë edhe aksesorë të ndryshëm që na i bëjnë shumë më komode funksionin e kuzhinës. Por nuk keni vetëm kuzhina këtu, keni edhe garderoba, keni minibare, pra mund porosisin shumë gjëra cilësore për të cilat Bledi kujdeset nga fillimi deri në fund në shërbimin tuaj. Kështu që e merrni në telefon, hajdeni te showroomi, i përcaktoni të gjitha detajet me kujdes dhe shtëpia juaj do shkëlqejë.